këngëtari ose këngëtarja juaj e preferuar dhe më këndoni një këngë të tij. Kida. Për momentin nuk kam akoma, por me këngën e fundit që këtë... Nuk munde. Nuk munde. Këngëtar se këngëtar preferuar shqiptare nuk ose nuk kam, se nuk ose gjë shumë muzikën shqiptare, për në qëse do zhja Alban Skënderë, sepse ka vërtet një muzikë që është për të dëgjuar. Tani nuk kam kopa e dëgjuar, po Dhurata ka qenë një këngë që më ka pëlqyer shumë. Jo, jo. Hajde. Jo, jo, jo. Unë them gote. Sa ka shara, se ti e dhurata. Se ti e dhurata, më e bukur në jetë. Jetë gjitha përgjigjet, jetë suksesi i vërtet. Se ti e shërimi, do plagen në shpirt. Je senta e jetës, je motivi im zodit. Se ti e ajo, një nga shuri. Po ta e të përrojmë una para kamerës. Klevio Serbiano. Më këndo një. Qa diti masakra e Durrësit, unë vramara me 4 nga gjujtësit, me petagogun e Durrësit, 13 muj burg dhe burgu Durrësit. Ka i shdi. Këntare, si këntare. Ka shumë, ka shumë. Po, po Valbona me ema, to, që këndojnë, muzikë tradicionale. Nuk e di këndë Valbonës. A, nuk e di, nuk e di. Në më të më djeshtë të rizor. O, Tajna. Që vdesë për atë. Ajo, buli, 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 i ashtet për muri, a i zanë zanë zvek në ti, hajde pra ta udi. Buli, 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 i ashtet për muri, a i zanë zanë zvek në ti, hajde pra ta udi. Kaj, pësaj se di më shumë. Do them Tajnën, po nuk është jam komplet, komplet fanë të saj. Këngëtare muzikë, Silta? Nuk po më kujtojtë për momentin dhe sërë që kam në e zëtë bukur. Stresi, stresi. Bad boy for life. Mi afton. Stresi. Ate që tha shoku. Po nuk kam, ku ka ti themë? Ku ka kam në të bukur? Qëfar? Tekst, streks, stresi. Këta të fundit Arkimedin me Linda. Ha? Fina. Tani. Siemo. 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 Mallin për ty e kalë vetëm një cigare. Kujtimet e tu, kujtimet e mija jo ti nuk e mo, si e mo. Dora të dora. Ferrari. E jo as një erë, me jo bë për lalli. Dë Ferrari. A, po ik, lutem shumë, më lëra, vetëm sot të lutem, ditë tjetër. Po nga që e shumë e bukur, e po nga që e shumë e mirë. A, po, po. Po nuk më jaftoj e intervista që të da shokuin. Të da shokuin, të da për mua, dy fishtë, mu. Unë vashë, nuk kam asë një këngëtare, ti e preferuar. Po s'ka problem, s'më intereson shumë, për mua. Ja, mos të do këngëtare, ajde kështu si të që. Se tani janë të gjithë këngëtare, a ke për asyshe, s'po që njëri thjesht. Po, thjesht. Po, si e gazetare, po që rëndësi ka kjo, rëndësi ka që si e këngëtare. Po këtë dëshiron dhe të them mund. Shqiptare? Ja, me preferuara. Nuk e di, me Linda, më pëlqen, po së shqiptare, shkosovare. Në shta shqiptare? Po.
nuk thjesht më pëlqen stili, a kupton, nuk është se e kam dëgjuar shumë, nuk është se gjej shumë shqiptare. Më pëlqen, po, normale fizika është, gjë e parë është. Po, vetë thjesht videoklipi, a kupton, pornografika, si ta them. Shumë e mirë. Buta. Ja, shumë dhe vend. Alba Sundera i mëse? Në një këndër banë. Nuk jam i mirë për këngët. Po mirë, ty është këngët? Është një klasike, afër dhe lartë, që ka kohë që është bërë, po që akoma është dhënë tjetë një nërmë të bukura që ka i. Good dark. Ok, më këndër një këngërë. A i po vjen prej modi, se din qka është deka, po të Kosova e kam djala, i është na imbeka. Sokolli nana e kalin për vatan jetur, këtu armiku mund kalë veç në trupin tim të vdekur. Funemi. Funemi? Po. A me gjitha funemi? Nuk i bëzë. Unë preferuar tim.